E, përshëndetje tash u kthyem prapa as Kongës, me neve është Noli, Nol, mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta, Irmën moshëm. Anë, s'ka lidhë. Faleminderit se të prezentova apare që kam i ja ushtije të thash, Noli. Për kundra zë. Po, Sa më ushtije për Jo, ma po ka tërë të ka zëjtë se e po ata. Jo, vështë të bitë nga kamerë të njëruve, për me ushtije të. Jo, ma e po ata për qka bën ti. Ja, jo është me ti ushtije të. E, në kotë lirë kë shtinë e Po, në kotë lirë hobi e kom shtu me ushtije të. I kapi e të shtemi. Ja. Në lamën është më nga kalëzu Nolin, gjithë e dina, jeni skiator që y hy. Që y hy. Lamën është më nga kalëzu që sa është ajo y hyja, që shke fillu. Y hyja është prej 97-ës, i kom pas një 3 vjetë që më konë. Qka që? Shumë i vogël, prit, që hala që atë këgënë. Shumë i më konë i vogël. Të skimin ma shumë e kena pas si tradit familjare, në fakt e kena hala se u shpreha keq. E kena tradit familjare, babin e kom pas kampion për një dekadë në Kosovë, për 90-ës dhe i 2000-ën, ish kampion Jugoslavi edhe mandej e kom pas një farë njëre si trashëgjem për babit, ka skiju edhe gjyshi, mandej qashtu kër i kom pas 3 vjetë ja kom fillu, ka në thënonda ja kom njës me skijem Alpik, kom bo gara, mandej garat i kom dërprej ka vitit 2004, qashtu se s'ka pas, kom e dit farë të ardhme prej garave dhe i kom lonë të arskej vish për qef. Qëtë vetë mu ka bo viti 18 ose i 19 që pe kom karierë të skijimit, punoj si ski instruktor edhe skijoj për qef shumicën e kohës. Skijimi për qef të ti është skijim musil e më rëzgur. Shë skijim normal? Paj, tu e marë parasysh që skijoj një kohë shumë gjatë, tu e bo një sen konstant, diqysh bëhet bajat edhe non-stop është ajo dëshira për me bo ma shumë. E që ato e kom gjdo vjetë, kështu që gjdo vjetë në teket me bo farë budalakije, si vjetë zdi halo që ako me bo surprizë. Surprizë se di halo. Inë, te a dërme s'kju? Jo, në shuqerë. Që kjo është cila videoja që kjo? Që kjo video e garave të SBX-it, Skardusit, është ski krosi, është gara me kulqon 4 persona edhe garë tepër më agresivja që egziston në skejmë. Duhet me shty një tjetërin, me qitë pistazës, me këty në përgunga që këtu ku pëshijet. Po nej se kjo veç për kualifikim, do me thonë këtu më të ullëshu vetë. Ka këthesa shumë të egrat, ashtra, tash para me dohë kërë qohën 4 vetë, atë këtë të halat ka me shkën. Në cilin venë më bajtje? Kjo në Brezovic është. Në Brezovic. Po hoteli Molika, që që tash najrë, kesh për një 3-4 sekunda, që që tash në venjere. Sa herë jetë ju në alë, kështo? Për që di, asë njerë kur gjohës këmë thy. Një majtë, ja. Kur gjohës këmë thy, jo më rëdzu, pi të këty shkambi, jo më rëdzu në board fail, jo më rëdzu në akull. Kom lëndime sportive, kështu pi gojve, pi kukave, jo ndo emra, do smundje që smujmi në bajtë menda, si latinisht, palidhje. I kom smundjet sportive që i ka se cili skijator profesional edhe nuk më lojnë rahat, sidomos në profesion temi, në arkitektur, në non-stop, në karik, kështu që më pihen kom, duhet më që aty të krevet, ja me bo skleka, ja me bo do zgjatje, se duhet më shliru, diqysh. Po, prap, si bi pishmën për që ato që a i bëj, se një vikend, si qkoj atje, këthejna këtu 5 dit full energjimi, kry krejt pun tjera, ma ndej shkoj prap atje. E kom një farë, ja kom gjithë një farë ritmi sportit edhe punës e fakultetit e krejtve. Dhe majt një mes. Nga të regove që... A është sporti maj rëzikshëm, skimi? Se për veti nuk skioj edhe zdu asme skiu. Nuk është maj rëzikshëm, po shumë i rëzikshëm, se ka ma rëzik paragliding e wingsuit e parashutat e këto që ki pun me ajra aty, një gabim i vogël kushton me jetë, nuk ishqysh me pështu të rallion atë që i kam pështu e skiem. E këtu mu rrasë për shambullu në pëm. Jo më rrasë në pëm. E këna vjen. Ajo ira pëm, po më vjen. Për shembull njerëz thonë qysh po tu të shrohu ne kom një shprehje më poshtë se tokë as ki kush kanë se në borë vjen bora po çaj e zolta më e keq është se ç'kjo është ndonjë një pamje që je rrosën tam mos gabosh jo ç'kjo një pamje ku jam tu rrxupin i shkombit tepër të madh që hajde hop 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 emocionat apo emocionat edhe jo më kom vetë, që të qa me e keqja, një që kjo në shok jemi në Rikoni, që edhe kjo e bërë një parë për qafimi të tokës kena dashni për natyren të me pasutim. Që shtu një farë backflip ose salt mrapa që jo kom bo ka shku pak si keq.
Veç interesante që kjo video, se krejt i qesin video të këty, ashtu shumë mirë, ne këm bo këtë, këm bo atë, këm levë një dit i këm një arkivës krejt video që ajo më rëdzu gjatë krejt sezonave. Oh, edhe... oh shit. E shtu si e vra heq, a? Ja, të është që di. A jeti e kështu njëre pi ashtet, a qka e ki në trokte? Spo di... Shtu mërzuane, nure e shqipon në atje. Stërgjyshe po mdo këtë pi marësit e ka prej ardhje. Po jena halatu i këqyr ato... Genetike në ADN-në, që sa mu jëm tu marë me mjekë me kësi me këqyrë qa u bo me qëtë prej ardhje, po... Në kanëzove që prej moshës që në 90 vjetë... Që shtu ortekim kanëzove falë që përta ndërprej që... Që që theme puth pëmën që e puth puth pëmën. Në kanëzove që në 90 vjetë që mirë është me skijen, bla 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 bla, që ta shakë e njësë diqka pak më ndryshë, po bënë hiking edhe më ndej pëlqosh. Po, është një sport relativisht i ri në Kosovë, thirret ski touring. Shqip nuk ka fjalë me përkthy udhtim me ski me thonë. Është edhe hiking edhe ski rënda ditës. Zakonisht qohëm shumë herët më nxez nëse jena në Prishtinë në 4-5, nisëm kanë 7, ja fillon ecja. Po nuk ka ecje mi qit skijat në kra ose në qantë mi montu dhe me ecë, po i kena skijat e veshme. Edhe në gjithë me skija, edhe më ndej kur shkojmë atje në maje, i kena do lëkura që në gjithëm për fundi skijave për mos më rëshit në brata. Êshtë lëkure fokus zakonisht, është një pajisje, bajagje shtrejt, po s'kena pas qare pa i ble. Edhe më ndej atje në maje i hekim lëkurat edhe lëqohëm me që ato skijat e njëta normal. Êshtë një farë, si me hyp shkallve, një farë teknologjie shumë interesant që e kam bo kote e fundit. Edhe kjo ma shumë na u ka detyru puna që nuk i kanë lëqu teleferikat e me një milion probleme që është si krejt punë në Kosovë, edhe jena duft me gjithë një zgjidhje që me bo diska pak ma ndryshe, edhe po është mirë se edhe po bën hiking, edhe po bën skijim, edhe kondicion, ajri pastër, ndrim të ambientit, 50 mira, jo. Hesh nuk pritoj nëse shefar profesoreshe që të, më falj, po për shambull me bo alarmin 7-8, mu që në fakultet duna mi a bo 5-4 snuza, ty me shtyka 5 minuta, kur më bën alarmin me shku në skijim, me teshat skimit lejve qona kështu, a, veç i kapi edhe njësna, se kom atë problem. Krejt në varë të qka qohës me bo. Sa orë bën mundzi dhere me një maje, ma ndej për 5 minuta lëshur? Që të komente ko marë për shumë njerëzve, qysh për njithësh 4-5 orë edhe për lëshosh për 5 minuta. Në gjithësh, 4-5 orë, për tu në gjithë normal që e vetë jemi shosni, bënë hajgare, dili, rezitësh, ndalëm një vend e shojmë për shambull një pëmë të mirë, hajdi të bojmë një jump për këcejmë që të pëmë, kena zakonisht me veti marim fotografa dhe këse që na bojmë video pak ma profesionale, para 2 vjetë ja kena njës një farë për ekli me bo një film, që nuk o realizu hala, kena materiale plët të pa publikume, po në një të ardhme të afërt, po pritët mi përfundu se cili pi kena pun tona, dikush me fakultet, dikush me puna, kështu, e nuk po mundë mu mledhë që mu konë konstant në malj me bo gjirime që shta më nduhet, po ja vlen me 4-5 orë dhe mulqu për 5 minuta, se që ato 5 minuta i kia si 150.000 të rohë në atë zemrës në sekundë, veç aha, veç bërtet, muzik, heavy metal në vesh, veç ecë, nuk me ndonë për kur gjo tjetër, je qash i e gërbosh, po të njëjtën ko qetësosh. Së përdiqë me thonë, është e pa përshkrushme që aje. Duhet vetë me bo për me kuptu. Ja, më që. Ja, e bënë, e bënë, e bënë. Me saj, edhe ato abile i tutë në. A, që ta me saj, a, me mujtë mja bo një mal tjetër, se në të qafë në morën. E, më që me saj. E kushtet që shenë të na, stash, a më nëshme halëzuk, a kësë ju, kur je konë, që të vikend je konë në Brezovicë? Që të vikend jo më konë, jo, 3-4 kushtet për momentin për skijem nuk jonë për mushajt, po mundet me qenë ma mirë, se borë ka ra, po s'ka mjaftushëm, ka gurë në përstazë dhe po grithën skijat dhe rëziku tjetër me ranë, far gurë i vetë mu lëndu. Teleferiku po punën, vështë dyshi i rinë Brezovicë, pi qendrave të skimit në Kosovë dy që i kena, nëjse një e gjysë, gjysë ma e vogël. Ajo bogja ja ka njësë me punu para një avë me sa e disë që jam fort në gjarje me bogë, Brezovica ka funksionu pak para vitit ri, teleferikat i kanë qu, po punën, hotelet pjesërisht po punojnë, nuk po punojnë krejt, po për ndryshe po punojnë edhe këto qendrat e skimit në Mavrov, në Shopk, se nuk po ka nerva krejt me pritë
Po, teleferikun aty 500 veta ose kushtet nuk po janë për që pi plecoj nevojat e se cilit, kështu që kush përdo në ma luks, po shkoj në për Bansko, në Mavrova, në Shaka, e qendra tjera. Ma herë dhe për mene, të tha po grifën skijat. Po. Sa është shmimi i skijave? Për kjeta ka që në të interesu me ble, për shambu? Shmimi i skijave krejt në varet ku i blen, qëfare i blen, edhe i blen të reja atë përdorme. Në Kosovë është vetëm një dyqan në Ferizaja, po? Në Kosovë jo, ka është Sportingu në Prishtinë, është Slovenia Sporti ose Mega Sporti, është Bibaj Sporti në Ferizaj, edhe ka këse që i shesin njerës po, në për kanë skia i marim për jashtë po. Vjetra ose përdorme dhe i shesin. Uh-huh. Do me thonë, qëto tri shitore të para që i përmende jonë skijat e reja, e marin, do me thonë, qdo vjetë update i ratën me skijat aktuale, 2014-2015, qmimet nuk i kanë shumë të shtrejta, i kanë qmimet e arsyshme, se edhe vetë i kom shku, i kom pa edhe vetë jom pa isë në për qëto shqitore, edhe me tesha edhe me krejt pa isët e skimit. Kështu që në Kosovë ka, po... Sa është qmimin në skijave mesatare? Mesatare, pa i tash ka skija që vëzitën për qef edhe ka skija freestyle e freeride. Këto freestyle e freeride bojnë pak ma shtrejt, ndërso këto pak ma për qef e ka një mesatare rrëth 200-250. Nëse do nëmi marrë skijat freestyle, freeride e ka 500, po nëse do nëmi marrë tip-top, duhet mi përësit për jashtit. Se zakonisht këtu nuk pobin ato, nuk e që i blejnë shumë shpesh. Ka skija që i bojnë vës drasa deri 1000 euro, ose 1000 e diçka. Mandej pjesë tjera këto përzosh. Irma ja nisi me ski unë, ndohë me ski. E kapja jo, brrrr. E pa da një incident vogër. Urzua, për shë vesh ullë përën i përzua. Po, po, vilutem. E këto pajisë tjera mandej shkopat e këpucat e këto e kanë një fashu me simbolike, po jo si skijat. Dhe 1200 euro zëmë. Me dasht me boni komplet me skijat tepër të mira, duhet mu përgadit që 600-700-800-1000. Shumë të mira, 2014-2015. Vëq, e përmendë që je instruktor për skijem. Mhm. A, sa ka të interesun këto, të na? Sa ka të interesun? Sa ka, për shumë që me ardhë unë e më mësu. A është kjo me të leme, që thojnë, a me të mësume? Paj, ma shumë vala me të mësume, se kur dënë me bua e bënë skimi, jo, diqysh, krej qelësit e skimi, jo, mësë mu tut. Si ka si që hypin ski, a, po tut, na, tuta nuk të lenë me vazhdu. Kështu që kur dënë me bua, fush, gjysën e njerëzë. Po du me mësu. Edhe ti, duhesh me mësu. Ja, që është po duhe. Ja, asë po dëna? Ja. Okej, okej. Asë kok në une. Jo në di plug. A dëna? Ta heki edhe plugin. Shkoj e nërë. Ja, di, di mësë. Ja. Bo di. Ti, ti. Me gjy zoni ashtu. Ti, vis pat. Pra të arsye. Për tokën që e që shto rëne pull tokën që a kemi hypë që kemi jam e me si kryqë. Sa është fështirë me më mësu fillestartë edhe me punu me fillestartë? A të ka ndodhë me pas në ai aksident me nëjë kërë? Aksident s'ka ndodhë me pas, zakonisht i qëjnë do pjesë trafshta edhe jo ku ka shumë frekuentim të njerëzve, se në Brezovicë qyshece ka me saja, vjene, jahim fmi, starëzën fmin, të na duesh mi thonë prindit në falë, se erdhë një budalë dhe ta sakatoj fmin. Kështu që i marë i qëjnë do pjesë pak ma rafsh, ku nuk ka frekuentim të madhë njerëzve, edhe ma letë e kom e fmi, normal, sidomos që ajon me madhësi trupit madhë vogël sonë, se kur të kom, për shambull e kom pas vitin e kalium, një 2 veta të Shqipnisë, jo në kom te për të nëvaj, ka një 9 veta, 2 metra, shumë të nëvaj, edhe ma bëjke hajde qëmë. U qa ku me ikme ta si më mundu mi livri dy tenka, hajde qa me kape për shtage, kape për qëtoje, për qëtoje. Nuk u qoj shë. Tu e ngrije zhangë, zdi zhjo qu. Po dhe për mande i zdi, zdi as qysh. Vesh i kom su, jenë msu me shku në kom të veta, që ato ja kom arrit. E të fmito ma ndryshe, të fmito shumë ma... Jo përveshi, po fmit edhe jenë, diqysh ma ashtu, ma... Ma stutën ata. Edhe stutën, po edhe jonë ma shumë... Ha, s'po di me gjithë fjallën.
Nejse, futja. A pedin? Jonë shumë ma asti. Asti. Ma pedini ju. Ma pedini ju. O, që, kam vullnet, kam vullnet. Se ata të mdhaj tonë. Adin s'ka les koka për mu futja. Fmit, asti me një rrë. Edhe unë ja bëj ma shumë si loj. Për shumë vullun e nisna, ja bëj hajde mbra pa me, hajde mujsh me mzonë. Unë jëm kriminelli ti e polici, hajde mbra pa me, bla, bla, bla. Dhe mandej që ashtu aje harën tutën edhe vjen mbra pa me, vish me mpreg, vish me mahi njere. Kështu që ja umësej edhe për mes lojës, ma shumë fmive. Nice, super. Për këtë ata që janë t'interesun që ku e keni për mes kjo, kush dënjë? Nëll Turja, kam bëni me nashkru edhe në fasën tonë në Facebook, WhatsApp, Visklan, Kosova. Edhe më ndhe ju të reguena detaja ma shumë për Nollin. Nëll, faleminderit shumë që i erdhe sot. Ska përse, ishte knaci, shumë knaci. Kena kesh, jena knas. Lafe mua be. Lafe mua be, dhe qajat po mungojnë se unë ngrim diska. Nash t'i jemësu me ftaf, s'ka lidhje, t'sa e bona. Tash është koha me shku me Selena Gomezin.